Eu përshëndetje shok, unë jëmë Gjemalja dhe sërin e këthyrë në video 3 në kanolin tonë. Sot që kena me po edhe një video tjetër me këtë loj, pra që që keni po edhe një lezu prej titullit videos. Sërin e këthyrë në video 3 në kanolin tonë, ku i natu dosh me lujta për Cover Fire lojen që po ju pëlqen edhe për dëshironi ma shumë. Sërin e këthyrë në video 3, kështu që shok mirë se vini video në re, mos sërin me po shumë lajka, tregoni komentat dhe në vazhdu sa ma shumë me këtë loj, kështu që pop shumë gota shkena me ja fillu. Mosarë një shuk me më bu, follow një Instagramin personal GjemaLezliu30, një Instagramin e kanalit Gjem Gaming TV, po ashtu subscribe të më të bëm Maroshi. Ok shuk, pas votimeve të juja që i keni bënë të më thonë në Instagram, atër vendosa që më këthy me këtë loja pet ku jëmë të dosh me lujt campings, me vazhdu me misionet e radhës. Kështu që po vazhdojmë tash e kena qëtë mision start edhe ta shohim çfarë misioni ka më kon kjo. Mos harroni shok me bo shumë lajka. Pra edhe tash po vazhdojmë me i myqë ta. O, fluma. Jo. Ok, në vrejtë në vato. Mirë. Në t'i gjë. Sa? Ok. Vazhdoj me misionin e radhës. Edhe ta shohim. Ko ka një mision në bërë diri. Me snipe. Bre. Oh, që shka shku qëre. Sa fërt mëq. Si film shoka. Vazhdojmë. Oh my god, shko më kjo. Ok. Op, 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 op. Ah. Shumë është ekstrem mision. Ir. Shtije. O, sum për krym. Shumë është. Mision. Vazhdo. Ok, ta bëjnë ashtë to. Ashtë edhe një misioni e fort, kështu që vazhdojmë. Mision është i letë shok. Ok, e na të vazhdu. Kështu.
tu që tash pak. Po. Krejt pare. Kështu që i kena bërë 4000. Për ato, bëdu pak me i që kjo është kështë. Okej. Team parts tu. Nuk e di as vet që shluhet që. Vazhdojmë pak me zombi. Okay. Ina me sniper. Pro. Okay. Mirë është. Edhe që të mision për bëjmë edhe krym vedjen më për sotë. Se këtë u qëku kërit për faj. O! Kështë kamen pisit. Që një tjë? O, dhe ti për dusha. A, dhe dush. Lumi qërshka shku shot perfekta. Që kjo ke edhe misioni fundi për këtë video shok. Nësë ka përqy mos arni me bërë shumë like, tregoni komentat, dëni me vazhdu me këtë loja lo. Pra nëse dëni tregoni komentat edhe vazhdojna. Shimi shok në video tjera, mos arni me bërë shumë like. Ma vën kena më kon live në Twitch me ekip. Qëtu që bëni like edhe subscribe kanoli. Falinderit për 4 super. Shimi video tjera edhe kini peace out. Tung tung. Thank you.